Motiv të dhe shirat e ditëve të fundit kanë nxjerrë akoma më shumë në pah një problem të madh me të cilin po përballet gjimnazi Elez Jusuf Ndreu në Bathore, pjesë e bashkisë së Kamzës. Gati një muaj më parë, një erë fort hoqi pothuajse të gjithë mbulesën e sipërme. Dhe sot jemi në kushtet kur i gjithë shiu bie brenda, pastruese që heqin ujin me kova dhe pothuajse gjithë kati i parë me 8 klasa dhe 8 laboratore ka dalë jashtë funksionit. Drejtori i shkollës ju drejtua me shkres po atë ditë bashkisë Kamzës dhe drejtorisë e emergjencave civile. Grupi inspektimit nga bashkia e vlerësoi 15 milion lekë të vjetra, bën një preventiv dhe kaq, nuk është ecur asnjë centimetër dhe nuk mund të vazhdojmë kështu, sepse nuk bëhet mësim në terren. Ne jemi në qill të hapur. Kur kemi ardhur sot në mëngjes për të filluar procesin mësimor, shiu ishte pothuajse 30 cm e mbushur gjithë holli. Kishte depërtuar ujit në përklasa, muret ja kanë filluar që të lagështira ka filluar që të ngjitet lartë, dyrët janë me kompensato, ato bymehen, prishen, do me thënë dal nga dal, po del jashtë funksionit. Shkolla është e re, ndërtuar para 7 vjetësh. Në të mësojnë 700 nxënës. Kjo jo vetëm ka sjellë probleme në mbarvajtjen mësimore, por edhe gjithashtu probleme për gjitha planifikimet që ne kishim bërë, sepse çdo aktivitet zhvillohet në hallin e shkollës. Jo dinjitoze, por është skandaloze. Jemi maturant, jemi në proces mbyllje, në këtë lloj mënyre ne jo vetëm që nuk po arrim asgjë kundi, por në një farë mënyre po bëjmë një autostop shumë fuqishëm. Është pranverë dhe janë të nevojshëm këto shirat, por jo çfarë të bjerë jashtë, bjerë edhe brenda shkollës. Ky problem ka gati një muaj që ka ndodhur. Nuk është se era e mori dje apo sot mbulesën e sipërme. Kështu që duke shpresuar që institucionet përgjegjëse të marrin sa më parë masa në mënyrë që mësimi në këtë gjimnaz të zhvillohet në mënyrë dinjitoze, si për nxënësit, ashtu edhe për mësuesit, për Top Channel nga gjimnazi Elez Jusuf Ndreu në Bathore, Juli Ristani.